Arsyet i dini ju. E gjithë Europa ka një strategji kursimi. Vetëm ju jeni kundër politikës europiane. Opozita e rublave. Ju jeni duke i bërë thirrje njerëzve që të mos kursejnë, që të mos dëgjojnë se çfarë thot ministria, mos dëgjojnë çfarë thot kryeministri, të mos dëgjojnë se çfarë thot ky dhe çfarë thot ai, ndërkohë që ne po themi kursejni energji, fikeni dritën, mbylleni derën e frigoriferit, kjo është e tmeshme për ju. Kjo për ju quhet arrogancë e qeverisë që po kërkon t'i thot njerëzve të kursejnë. Ne e kemi nisur kursimin nga vetja jonë. Ne kemi nxjerrë një akt normativ ku detyrohen të gjitha institucionet shtetërore të kursejnë energji. Dhe i kemi vënë një target këtyre institucioneve shtetërore për të kursyer 15% më pak në konsum, krahasuar me faturën e një viti më parë. Kemi emëruar një administrator energjie në çdo institucion, i cili është pjesë e stafit, sepse do dalin në njëri këtu tani të na thotë që keni marrë punonjës tri, jo, nuk kemi marrë. Është pjesë e stafit dhe ka marrë një detyrë të re që të kursej energjinë. Dhe në rast se nuk do të arrije targeti, drejtuesi i institucionit, titullari, do të marrë dhe gjobë. Ne e kemi nisur kursimin nga vetja jonë, ndërkohë që qytetarët nuk po i detyrojmë, por po i sensibilizojmë. Kjo është koha për solidaritet, kjo nuk është koha për tutallur. As me energjin, as me kursimin, edhe as me politikat e bashkimit europian, që si duket juve nuk ju pëlqejnë, por neve na vinë për 7 politikat e bashkimit europian. Kështu që fakti që krahasuar me tetorin e vitit kaluar, në 17 tetor, konsumatorët shqiptar kanë konsumuar 5% më pak, është diçka për të përshëndetur dhe na jep shpresë që do të vazhdojmë kursejmë dhe më shumë për të përballuar këtë krizë.